Të dashur miq, sot do të tregoj një dua, një lutje mjaft të vlerësuar nga profeti Muhammed alayhis salam, si mënyra më e mirë për të kërkuar falje për gabimet tona. Aq sa ai e ka quajtur zotëria e lutjeve, sejidul istighfar, në kuptimin më e mirë e lutjeve. Ai lutja është kështu: Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dik ma stata't. A'udhu bika min sharri ma sana't. Ebu leke bin ni'metike alej, wa ebu leke bi dhembi, fa gufirli, fa innehu la ja gufir dhunube illa end. Profeti a.s. ka thënë, Zotëria i kërkimit të faljes është të thuash. O Allah, ti e Zoti im, nuk ka Zot tjetër përveç teje. Ti më ke kryuar e kështu që unë jam rob jytë. Unë të kam dhëm besën dhe të kam premtuar me aqë sa kam mundësi. Mbështetem të ty për çdo gjë të keqe që kam kryer. Jam i vetëdijshëm dhe i pranoj mirësitë dhe dhuntinë tënde ndaj meje, ashtu siç jam i vetëdijshëm dhe e pranoj mëkatin tim. Kështu që më fal mua, sepse në fakt nuk ka askush tjetër që të më falë mëkatet përveç teje. Kush e thot këtë gjatë ditës me besim të plot dhe ndron jetë pa arritur mbrëmjen, është prej banorëve të parajsës. E kush e thot këtë lutje gjatë natës me besim të palëkundur dhe ndron jetë pa arritur mëngjesin, është prej banorëve të parajsës. Vion profeti Muhammed a.s. në fjallin e ti. Të dashur miq, duhet pas të parasysh që kur lutemi Allahut me lutje që janë në Kur'an, apo ato që bënte profeti Muhammed a.s., mundësia pranimit është me e madhe, dhe begatia në jetën tonë është po me e madhe. Allahu na i pranovë duat tona.